Një grup protestuesish në Rio de Janeiro i vendosën zjarrin disa autobusve dhe makinave pas vrasjes së një 21 vjeçari. Protestuesit akuzojnë policinë për vrasjen e të riut me një plumë në kokë dhe bëjnë thirrje për drejtësi. 21 vjeçari jetonte në një lagje të varfër të Niterojit. Policia thotë se i riu godit nga një plumë qorr gjatë operacionit armatosur me trafikantët e drogës. Ai ndodhej pranë një kishe ku do të merrte pjesë në kremtimin e Pashkës kur u qellua për vdekje. Ndërsa pak ditë më parë një 17 vjeçar mbeti i vdekur pasi motocikleta me të cilin udhëtonte u përplas nga policia. Sipas Amnesty International, rreth 2000 vet vdesin çdo vit në Brazil në veprimet e pakujdesshme dhe të dhunshme të policisë.